Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë të shikuesve nga Unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në Emisioni Shtypi Ditës dhe ju. Do t'ju sparë me ty dorësor të gazetave për sot, jemi dhe mërkur data 23 tetor e vitit 2019. Ke mundësi si çdo ditë ta nisim me gazetën shqiptaria.com. Do të shohim së pari kryeartikullin në cilin e kemi në ekran dhe më pas edhe zhvillimet e tjera të pasqyruara po në faqen e parë. Ekskluzive, Soreka për të mposhtur krimin në Shqipëri duhet t'i goditet pasuria. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka flet për herë të parë pas vendimit të së premtes kur për shkak të vetos franceze nuk u hapën negociatat. Gjatë një interviste për Report Televizion, Soreka thotë se është domosdoshme që Shqipëria të vazhdojë detyrat e saj të shtëpisë. Rruga për në Bashkimin Evropian ende hapur, vazhdoni të bëni detyrat tuaja. Prioritare zbatimi i rekomandimeve të OSBE-dit se përket reformës zgjedhore. Koha që të dënohen politikanët që shkelin ligjin dhe gjyqtarë që nuk e kalojnë vettingun. Raportet të manipuluara të KS për Shqipërinë, Soreka rrëzon opozitën. Nga Carlo Bolino lexoni intervistën e plot nga faqja 2 deri në faqen 5 për të marrë të gjitha detajet. Ky ishte kryeartikulli, ne do të shohim të tjera zhvillime. Kaloj fillimisht në pjesën e poshtme, në pjesën fundore të gazetës shqiptaria.com, rezoluta Parlamenti Evropian shtyrja negociatave destabilizon rajonin. Zbardhet rezoluta që Parlamenti Evropian do të votojë të njëjtën lidhur me veton që Franca vendosi për procesin hapjes negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Lista e zezë nga Llalla, Tedako e Doshi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, raste të tjera po vinë. Ambasada e SBA-ve në Tiranë paralajmëron përfshirjen në listën e zezë të funksionarëve të tjerë shtetëror. Mbështetja zyrtar i lartë i SBA për kushtimi pa lëkundur për SPAK-un dhe BKH-n, pra për kushtimi pa lëkundur për strukturën e posaçme antikorrupsion dhe byron kombëtare të hetimit. Projekt ligji, kush përdor qese plastike do gjobitet deri në 1,5 milion lekë nga qershori i vitit 2020. Parashikohen dënime si për kompanitë prodhuese dhe shitse, ashtu edhe për qytetarët e thjeshtë. E lexoni në faqen 13 për çfarë do ndodh nga qershori i vitit të ardhshëm. Vijojmë në këtë moment në pjesën e sipërme, janë pak a shumë zhvillimet nga kultura. Ekspozita piktoria Xheneta Kadillari në kërkim të dritës së diellit. Fjongo Jaroz, Ermonela Jaho, grave, ngrini zërin, nxirrni anën tuaj më të mirë. Nga Valeria Deda, e lexoni në faqen 14. Kemi rubrikën Blog Periferi nga Alba Maltezi, kur s'na shpëtoi Freddie Mercury, do të na shpëtojnë telenovelat turke. Kur në fillim të viteve 90, student e të rinj në diskon atëhershme nëntoksore Albania kërcenin në ritmin e magjisë Living on My Own, apo të Show Must Go On të jashtoksorëve Queen, jo të gjithë shijonin muzikën sublime. Të plotë edhe rubrikën Blog Periferi mund të lexoni në faqen 13. Kjo ishte gazeta shqiptaria.com, gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e ditës së sotme, kështu që ne do të zhvendosemi tek e radhës, gjejmë gazetën Panorama. Do të shohim së pari kryeartikullin, ne kemi në këto momente në ekran një skema e re, pensionet kategoritë që përfitojnë rritjen prej 5%. Kategoritë e pensionistëve që do të përfitojnë të parët nga shtesa 5%. Kur nis rivlerësimi masës së pensionit dhe si do të përfitohet, e gjeni në faqen 15 kryesisht për ata që janë të interesuar. Nga valutat e dyqanet me komision, ku mund të blije mallra nga jashtë në Tiranën e pas çlirimit. Rrëfimi i ish shitëses, kush ishin klientët e dyqaneve për 20 vjet. Në foto është shitësja Naile Bylyku dhe në këtë foto tjetër dyqani i valutës. Këtë histori, rubrik dosier, e gjeni në faqet 18-19 pra në brendësitë gazetës Panorama. Mbetemi në këtë të përditshme me të tjera zhvillime. SBA i përmendin me emra familjarët e Doshit dhe Dakos, ka presion për SPAK-un, por i ju mbështesim. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan për çështjen e narkotikëve takon kreun e Këshillit të Lartë të Prokurisë në Tiranë, kërkohet ngritja e SPAK-ut. E lexoni në faqet 6 dhe 7, në këtë foto shkreu KLP-s Gent Ibrahimi dje gjatë takimit me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan për narkotikët dhe ambasadore në Tiranë dhe majtas janë Tom Doshi e Vangjush Dako.
Takimi me këshilltarët, Rama me skem të re drejtimi Partia Socialiste me 2 kryetar burr e grua. Zbardhet krimi u denoncoi parcelat me kanabis vrasin kushëririn. Kreu i opozitës, Basha citon Shtypin gjerman, Rama në pushtet përmes krimit, e lexoni në faqen 3. Koncerti Ermonela Jaho, nëse s'duam njëri tjetrin do zhytemi si komb, në faqen 11, pra e lexoni çfarë ka thënë sopranoja e njohur. Në brendësi në faqet 18, 16 dhe 17 janë opinionet dhe komentet e ditës. Jemi spari me njërin prej tyre që e kemi me njërë në ekran. Nga Rikard Ljarja mund të lexoni Islamofobia në çmimet Nobel. Të plot pra në faqen 17 nga Rikard Ljarja, Islamofobia në çmimet Nobel, dhe në foto është Peter Hankte, fituesi i fundit i çmimit Nobel. Mbetemi në faqen 17 në një tjetër opinion. Nga Lektasi mund lexoni nga ana e dure e historisë. Ndiqej plani që kush nuk shërben duhet të zhduket ose të shkojë në galeri. Kjo përndjekje primitive detyronte në heshtje, madje në bashkëpunim kundër ndërgjegjes së vet koleg po shkrimtar ose historian, sepse natyrës që jep pajisur nuk i shpëton dot. Këtu qëndron drama, me një fjalë të pohosh se nuk kemi pasur disidencë, është ta kufizosh në një rreth të ngushtë imagjinativ guximin, dufin që shpërthen dhe t'ua injorosh të tjerëve që s'rin dot pa gabuar, por si njerëz të lirë, sa djem janë aratisur, jo vetëm se s'duronin shtypjen, por edhe për të krijuar, madje studiuar gjëra që u mohoheshin ose u përdoseshin. Të plotë e lexoni në faqen 17. Dhe së fundmi do t'jemi edhe me opinionin nga Armand Bora, që kemi në këtë moment në faqen 16. Armand Bora shkruan politika që vjen prej Kosovës. Rruga që i ofron sot Albin Kurti, shoqërisë kosovare, nis prej parimeve, moralit dhe etikës që mbështeten mbi qëllime të mira dhe të larta, dhe çdo përpjekje për të kthyer shoqërinë drejt moralit, etikës, parimeve dhe qëllimeve të mira dhe të larta nuk është mbështetje për Albinin, por për gjithë Kosovën. Në foto janë Albin Kurti dhe Vjosa Osmani. Me opinionet dhe komentet e ditës sot, me cilat i pam edhe me detaje, përfunduam edhe gazetën Panorama, kështu që do të lëm pas edhe këtë të përditshme. Do të gjojmë pasyrën Shtypit për këtë të mërkur me gazetën Mapo. Edhe në gazetën Mapo do të shohim spari kryer artikullin, ne kemi në këtë moment në ekran për zhvillimin kryesor të gazetës Mapo. Drejtësia e re, voneset e pa justifikuara për SPAK-un, pra për strukturën e posaçme antikorrupsion, zyrtari amerikan bërin në Tiranë. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Jorgan Andrews takon në Tiranë kreun e KLP-s Gent Ibrahimi, ku diskutuar për ngritjen sa më shpejtë të SPAK-ut dhe të BKH-s. Ardhja me urgjencë Andrews në Tiranë dhe drejtësia e re që po ndjek metodat e vjetra në zvarritjen e pafundme të institucioneve të reja. Mesazhi i ambasadës së SBA-s paralajmëron emra të rinj që do ndalohet hyrja në Amerikë. E lexoni në faqen 3. Histori, pad dhe nuk kafe, kontributi bektashinve për lëvizjen kombëtare nga Veli Haklaj në faqet 12-13 vjen thuajse si çdo ditë kjo rubrikë. Krimet e komunizmit, si e përballova presionin e sigurimit të shtetit, një rrëfim nga fatbardha Mulleti Saraçi, e lexoni në faqen 2. Votimi i Senatit amerikan miratoi pranimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Senati amerikan miratoi të martën me 91 vota pro dhe 2 kundër protokollin për anëtarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Protokolli ishte dërguar në Senat nga presidenti amerikan Donald Trump. Koncensionet KLSH pra kontrolli i lartë i shtetit e njoftoi Ramën për abuzimet Partie Demokratike, denoncime të tjera. Ndryshimi i kategorisë rrugës Milot Balltren, shoqëruar nga ndryshimet e tjera tekniko-ekonomike, kanë sjellë një rritje të kostove nga 61.5 milion euro në 140 milion euro. Është suplementi Mapo ide të mësosh identitetin toksor. Megjithse rebelët të Jemenit morën përsipër përgjegjësinë për goditjen e objekteve të naftës saudite muajin e kaluar, sulmi u fillua me siguri nga Irani. Nga Joshka Fischer, rreziku i konfrontimit të ri hegemonik në lindjen e mesme.
Ky suplement ma po ide nga faqja 9 deri në faqen 11 keni mundësi ta lexoni. Vjojmë gazetën Mapo, draft rezoluta negociatat Parlamenti Evropian, refuzimi i Francës mund të sjellë destabilizim në Ballkan. Parlamenti Evropian ka hartuar një draft rezolut mbi bllokimin që bëri Franca çeljes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Nga profesor Mysherem Tafaj mund të lexoni: kufizimi i aksesit të varfërve në universitet është diskriminim. Një tjetër opinion nga Alana Armitrazh, ç'duhet bërë për krizën e popullsisë në vendet e Evropës lindore. Anton Palushi shkruan pse Rama duhet ta shfrytëzojë këtë dritare që i është hapur. Në maj të vitit 2018, zëri i Amerikës paralajmëroi një intervistë të rëndësishme. Kishin kaluar vite nga intervista e fundit e Robert Hand, zërit më të rëndësishëm në Kongresin Amerikan për Shqipërinë. Këtë herë, Robert Hand do e lëshonte dorën me kritika të ashpra ndaj qeverisë shqiptare. Jo vetëm kaq, por Hand kritikoi për herë të parë edhe Komisionin Evropian që kishte rekomanduar nisjen e negociatave me Shqipërinë. Raporti Brukselit ishte shumë i ndryshëm nga raportet që prodhonte Washingtoni për qeverisjen shqiptare. Në mënyrë të drejtë për drejtë, Hand tha se ndryshe nga Brukseli që kërkon vetëm miratime ligjesh, çka është diçka e lehtë, Washingtoni kërkon zbatim ligjesh. U desh më pak se një vit që Robert Hunt të intervistoi sërish nga zëri i Amerikës. Të plot mund të lexoni në faqen 7, pra pse Rama duhet ta shfrytëzojë këtë dritare që i është hapur nga Anton Palushi. Ishte gjithçka, këto ishin gjitha zhvillimet e gazetës Mapo, ne do të vijojmë pasqyrën e Shtypi, do të shohim gazetën Tema. Fotomirësorët e gazetës Tema janë Albin Kurti dhe Edi Rama, e shohim pak shkrimin që e shoqëron. Kujt i shërben konflikti Rama-Kurti? Një analizë për sherrin që duan të nxisin mes dy kryeministrave. E lexoni këtë analizë në faqet 6 dhe 7. Djali i Remzi Hoxhës po pres ende Ramën, pastaj e vetmja rrugë që më mbetet për Berishën është kanuni. Intervista: zyrtari i lartë i Dash, SBA ka investuar fort për ngritjen e SPAK dhe byros së hetimit, për kushtimi ynë është i palëkundur. E gjeni në faqet 4 dhe 5. Komentuesit masakrojnë metën pas fotos me Nobelisten, turp ndërkombëtar, ajo është kriminale që vrau Mira Mysliman, mund të lexoni në faqen 5. Vjojmë në pjesën e sipërmet gazetës Tema. Mandrica fshati shqiptar në Bullgari. Rubrika Antena brenda familjes, Jari shpjegon domethënien e fotos së metës me Aung San Suu Kyi. Nga Sejfullah Malëshova tek Koçi Xodze, lista e zezë Enver Hoxhës në faqet 10 dhe 11. Në brendësi në faqet 8 dhe 9 do të kemi mundësinë që të marrim pak pasazhet e opinioneve dhe komenteve të ditës sotme, pra thjesht për të kuptuar për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë shkruhet në to. Nga Alfred Peza kene mundësi të lexoni: mitet e hatashme politike që po prodhon joja e Macronit. Pavarësisht se ndonjëra prej këtyre arsyeve veç ose edhe pak nga të gjitha mund të jenë pasjos së Macron, ajo që më shijon më shumë nga e gjithë kjo lojë është shpejtësia dhe kreativiteti me të cilën prodhohen, shpërndahen, konsumohen dhe shijohen këto mite në praninë tonë, shkruan ndër të tjera Alfred Peza, i cili vijon për t'u rikthyer të nesërmen disa të tjerave, akoma e kështu me radhë deri në pafundësi, të plot në faqen 9. Po në faqen 9 është opinioni i radhës nga Ardit Rada, kush po e mëson Lulzim Bashën këto ditë. Fundja ishte Sali Berisha, ai që u bë bashkë me Francën duke falenderuar Macronin që ja çori maskën qeverisë. Nga zëllimin e tij reflektoi Basha, hipokriti së premtes që nga frika e ndonjë surprize nxitoi ta nxirrte PD-n në kontribuesin kryesore nëse hapeshin negociatat. Vijojmë me një tjetër opinion nga Shpëtim Nazarko, që është i plot në faqen 8 të gazetës Tema. Shpëtim Nazarko shkruan: Polonia e Stalinit dhe fermerët e Shqipërisë. Ndonjëri do të thoshte që t'i gënjen, por do të mjaftonte vetëm shifra zyrtare e qeverisë që me gjithë rritjen e eksporteve kemi prap një raport që nga 1/7, 1/8 është në 1/4. Ky raport është prap shumë i disfavorshëm për bujqësinë tonë. Dhe editoriali i ditës nga Merobaze,
krizat që presin zgjidhjen e krye krizës shqiptare. Pra krizat që presin zgjidhjen e krye krizës shqiptare. Shohim pak detajet edhe nga ky shkrim i Merobazes. Dhe kur këto dëshira nuk janë të përshkruara as në kushtetut dhe as në ndonjë libër mjekësor të ndonjë psikiatri, askush nuk mund të rrezikojë të mbivendos kriza të reja në Shqipëri pa e zgjidhur më parë këtë krizë, shkruan pra Merobaze. Përfunduam edhe me gazetën Tema. Ishin gjitha zhvillimet në numrin e ditës sotme, me njëherë dhe pa humbur kohë kalojmë tek dita. Kryartikulli nga gazetën Dita vjen nga Bedri Islami. E kemi në këto momente në ekran. Bedri Islami shkruan vite të humbura. Pas 14 viteve të Edi Ramës si lideri së Majtës, është krijesa rilindja një elite së Majtës apo një sekt politik që i ka hipur asaj në qafë? Ka në të Majtën shqiptare diçka nga tradita e saj dhe nga e Majta evropiane, apo gjithçka është kthyer në një memecëri servilësh mediokër që nuk kanë të bëjnë me asnjë rrymë politike? Ka më mendim intelektual në atë se Lia po pushteti qëndron mbi partinë dhe po ja merr frymën gjithë së Majtës. Deputetët e saj janë realisht ligjbërës e ligjvënës apo një grumbull votash të diktuara nga frika dhe interesi. Në faqet 2 dhe 3 lexoni kryerartikullin nga Bedri Islami, vitet humbura, pra flet për situatën në Partinë Socialiste, të paktën në këndvështrimin e tij. Në përgjithësi mund lexoni nga Dalan Buxheli për çmim ndaj familjeve të dëshmorëve. Nga Erben Duka ka ardhur koha për ndryshim, por Kliti Roshi, 95 vjetori, djali i Kadri Roshit, e harruan baban në festivalin që ka emrin e tij. Vijojmë edhe në pjesën e sipërme nga Shaban Murati, diplomat, një përgjigje pyetjes me kë e kishte Franca. Franca, situata gjeopolitike në Ballkan dhe ato që luhen në prapaskenën e Bashkimit Evropian, a ishte kundërvënie Macron ndaj Merkel apo ndaj Shqipërisë? Letra e lexuesve, letra një të moshuari në redaksi për shërbimin shëndetësor, njoftimi i ambasadës, paralajmërimi i SBA për zyrtarët që do të shpallen non grata, mund të lexoni në faqen 8. Lëm pas edhe gazetën Dita. Do jemi të fokusuar në këto momente në gazetën Koha Jon. Gazeta Koha Jon është e radhës, kështu që me njëre kemi edhe në ekran. Opozita ultimatum Ramës realizo 9 kushtet gjermane. Më 25 shtator, Parlamenti gjerman miratoi një rezolutë e cila ishte prohapjes negociatave me Shqipërinë, por pas plotësimit të 9 kushteve nga qeveria Rama, kushtet nisin nga ngritja e gjykatës së lartë, gjykatës kushtetuese, reforma zgjedhore, arrestimi i zyrtarëve që akuzohen për korrupsion dhe vjedhje votash, deri tek legjitimiteti i zgjedhjeve moniste të 30 qershorit. Të 9 kushtet e Gjermanisë nënkuptojnë edhe zgjidhjen e krizës së rëndë politike që po kalon vendi. Ky është kryerartikull, detaje më të plota janë në faqen 3. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan, SPAC dhe BKH do të kapin peshqit e mëdhenj. Në këtë foto shohim në ekran është zëvendës ndihmës sekretari amerikan për çështjet e narkotikëve dhe ligjzbatimit Jorgan Andrews. Vizita në Tokyo, presidenti Ilir Meta inkurajoi investitorët japonezë që të vinë në Shqipëri. Kalojmë edhe në pjesën fundore të gazetës Koha Jon. Debatet Partinë Socialiste, Xhafaj dhe Majko i kërkojnë kryeministrit Rama të mbajë të njëjtin qëndrim si Zaev. Qëndrimi i Holandës ishte zëvendës presidenti socialistëve evropian, Rama sillet si bosi i madh i Shqipërisë. Ish deputet e Partisë Demokratike, Grida Duma, të nisin protestat, s'ka më kohë për të humbur. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili, vetëm me SBA në krah ecën integrimi në BE. Sekretari i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Rama i qeverisë me 2 të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo ishte edhe gazeta Koha Jon, numri për këtë të mërkur dhe për datën 23 tetor. Ne do të vijojmë me Telegraf në këto momente. E kemi gazetën Telegraf, do të shohim së pari kryerartikullin. Bashkimi Evropian të mos pranoj lider autokrat. Ish presidenti socialistëve evropian janë Marinus Vjersma, vendet evropiane të mos pranojnë lider autoritar të Ballkanit Perëndimor, të cilët janë kthyer në boset e mëdhenj të vendeve të tyre. Gabimet me disa vende të lindjes mund të përsëriten edhe në Ballkan, prandaj Bashkimi Evropian të jetë më agresiv në negociatat për zgjerim, e lexoni në faqen 2.
Themelohet Agjencia e Shpronësimit, qeveria gati për të shpronësuar tokat dhe t'u afal oligarkëve në kundërshtim edhe me opinionet e Venecias. Dashamir Shehi, kryetari i LZK-s, nëse mazhoranca nuk pranon 9 kushtet e Bundestagut për zgjidhjen e krizës, do të përdorim edhe mjetet e dhunshme. Miltjadh Muçi, në 30 vjet nuk kemi punuar të ndërtojmë shtet dhe demokraci, por luftojmë vetëm për pushtet. Rritet shumë konsumi i ilaçeve, sëmundjet që po vrasin shqiptarët. Në 7 muajt e 2019-s, importi i barnave u rrit 21%, ndërkohë që në 2018 u shpenzuan 250 miliard lekë për blerjen e ilaçeve. Lista e barnave të rimbursueshme, çmimet e ulta, cilësia e dobët dhe pse nuk japin efekt tek qytetarët. 2 miliard euro koncensione deri në vitin 2032. Koncensionet kanë dalë jashtë kontrollit. Në 15 vitet e ardhshme, qeveria do të paguajë për PPP-t mbi 2 miliard euro. Këto para do të paguhen nga taksa paguesit dhe në 4 vitet e ardhshme këto shifra do të fishohen. Për 14 kontratat koncesionare, 60% të shumës e zën PPP-t për 4 rrugë: Thuman, Vor, Orikum, Dukat, Milot, Baldren dhe rruga e Arbërit. Flet koreografi Dedin Suli, si e përjashtuan Tonin Harapin nga shkolla se i binte organos në kish. Roli i Rikard Ljarjes tek radiostacioni, talenti i Anagnostit dhe Kosturit dhe roli i Çesk Zades. Anila Kalleshi, 5 pije që ulin presionin e gjakut, keni dëgjuar për rolin dhe cilësitë e dobishme të domates në lëkurë. Ajo është e mirë lakra për humbje në peshë. Jemi në rubrikën Mozaik dhe aktualitet në këto momente. Emigracioni në Spanjë, bizneset mund të pajisen me dokumente në bazë të investimit ja rregullat. Osman Murati në dhjetor 1984 u izolua 1/3 e popullsisë, ja ku mbështetën për ndihmë. Doktor Qemal Lamet, të mbrojmë kromin dhe pasurinë kombëtare, profesor Lush Susaj, fermer dhe mashtruar e të vjedhur nga politika. Harrojni dorëqen, shkruan profesor doktor Elmaz Sherifi në faqen 2, nga Hishmet Zane mund lexoni komunitetit Sham i braktisur. Përfunduam dhe do të lëm pas edhe gazetën Telegraf, morëm çdo zhvillim të mundshëm të pasqyruar në këtë të përditshme, vijojmë me gazetën Sot. E kemi gazetën Sot në ekran. Washingtoni shkund pushtetarët shqiptar, 14 persona në listën e zezë të Departamentit Amerikan të Shtetit paralajmërohen bllokime masive vizash për të korruptuarit. Të premten vulloset SPAK-u, KLP-ja vendos të emëroj prokuror të komanduar ja skema 8+2 që do të ndiqet për goditjet VIP. Zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit i prerë, SPAK dhe BKH nën patronazhin ton do reformoj dhe burgjet për izolimin e kriminalëve dhe të korruptuarve. Thaçi fundos Berishën, një 2 marrëveshjet që firmosi me Miloševićin, Remzi Hoxha filmoi takimin, videon e kishte edhe Azem Hajdari. Raportimet Prancias, ja si partizanëve u ra në dorë letra e Mitat Frashërit, ku kërkoi bashkëpunim mes ballistëve dhe Napoleon Zervës. Rillogaritja e pensionit, qeveria premton rikthimin e detyrimeve të prapambetura për të penalizuarit. Komente dhe analizat e ditës nga Besi Bekteshi, francezët dhe holandezët tanë si paradigmat e një sistemi të çmendur. Fatos Çoçoli shkruan, KLSH, PPP-t jashtë kontrollit shtetëror. Nga Bardyl Bejko, kupa e mbushur e Ramës dhe Filxhani Bosh i Bashës. I lexoni në faqet 16 dhe 17 pra opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Sherr brenda opozitës, kryemadhi dhe aleatët kërcënojnë Bashën se do nisin pa PD-n protestat, kërkojnë të qëndrojnë larg zgjedhores. Rama shton sinjalet për zgjedhjet parakohshme, urdhër deputetëve të jenë në gatishmëri për çdo të papritur. Shpërthen skandali, Ilir Meta takon nobelistin e akuzuar për masakrën ndaj muslimanëve, ja e shkura e errët e Aung San Suu Kyi. Do të vemi edhe me 2 zhvillimet të tjera për të përfunduar edhe gazetën Sot. Komisioneri publik fundos një tjetër prokuror pas kërkesës ONM-s, apelohet vendimi për Artan Madanin, zbulohen problemet me pasurinë.
Bashkimi Evropian kundër Francës zbardhet rezoluta me kritikat ndaj Emmanuel Macron, bllokimi prapë në negociatave me Shqipërinë pa drejtë, lexoni në faqen 8. Kalojmë së fundmi tek Panorama Sport. Është një përditshme ku marrim zhvillimet sportive të çdo dite. Do të shohim numrin e ditës së sotme, çfarë shkruhet pra për këtë të mërkurë. Tirana në provën e forcës, Kuksi e ka trenin e fundit. Bardhe blut në transfer delikate kundër Bylisit, Mema luaj një copës sezoni. Durrë dhe lojtarët nën presion, fitore me çdo kusht ndaj luftëtarit, i lexoni nga faqja 2 deri në faqen 5, luhen pra disa ndeshje të rëndësishme të kategorisë superiore. Teuta shkëmbi replikon me vrapin, nuk punoj me miqësi, i them gjërat në sy. Në Vlorë, flamurtari e shesi finale, Jonuz ndryshon vllaznin. Videoanaliza FSHF ndihmë klubeve shulku model si Bayernit. Kategoria superiore, java e 9, sot pra luajnë ndeshjet Kuksi luftëtari, Laçi Teuta, Bylisi Tirana dhe flamurtari Vllaznia. Nesër luhet ndeshja Partizani Skënderbeu. Partizani Bam hedh në erë skemat e Lerdës. Bardhi Asani Mala shkëlqye në Shkodër, italiani me mision t'i kthejë si titullar, e lexoni në faqen 8. Kalojmë edhe tek zhvillimet nga sporti evropian në këto momente. Dybala nxjerr nga shinat Lokomotivën, Bayerni shemb grekët me Leven. Në fjalë për ndeshjet në Champions League, pra ndjenojë këto takime, Klub Brugge Paris Saint-Germain 0-5, Galatasaray Real Madrid 0-1, Olympiakos Bayern Munich 2-3, Tottenham Crvena Zvezda 5-0, Shakhtar Donetsk Dinamo Zagreb 2-2, Manchester City Atalanta 5-1, Atletico Madrid Leverkusen 1-0, Juventus Lokomotiva e Moskës 2-1. Sot luhen këto ndeshje. Leipzig Zenit, Ajax Chelsea në 18:55 dhe në mbrëmje luajn Genk Liverpool, Salzburg Napoli, Inter Borussia Dortmundit, Slavia Pragës Barcelona, Benfica Olympique Lyon dhe Lille Valencia. Arrestimet në Spanjë vodhën Niskon e Moratën, ja kush janë shqiptarët, detajet e gjeni në faqen 13. Zikaltrit Inter Dortmund Conte gati të japim shuplaka. Disfata, Aguero Sterling, Jim Shiti, Sheh Makte me City në lexoni në faqen 19. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyria e Shtypit për ditën e sotme. Përpara se të shkpullemi në hapësirën e zakonshme publicitare, do të bëjmë dije temën për ditën e sotme, do të flasim për institucionet e reja të drejtësisë, për SPAK-un dhe BK-n që të gjithë i presin. Dje ka qenë një vizitë e rëndësishme pra edhe një zyrtari të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili ka deklaruar pra se SPAK dhe BK janë edhe në patronazhin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra dhe le të themi në një farë mënyrë ka bërë presion që të ngrihen sa më shpejt. Nga ana tjetër, edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë Luigi Soreka në intervistën për Report Televizion deklaroi se brenda këtij viti, pra do të kemi ngritur gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë dhe SPAK-un. Ne ju pyesim drejt për drejt në fakt, unë e di që ka shumë pritshmëri mbi gjitha për SPAK-un dhe për BK-n, por ju pyesim drejt për drejt, a besoni, a mendoni ose le të themi a shpresoni që me ngritjen e SPAK-ut dhe të BK-s do të goditet korrupsioni edhe në nivele të larta. Pra do të goditet korrupsioni edhe në nivele të larta, besoj, kuptojmë këtu edhe zyrtar të rëndësishëm pra të shtetit shqiptar. Shkëputemi në hapësirën e shkurtër publicitare, menjëherë rikthehemi për të nisur komunikimet së bashku. Jemi në studio, vjojmë emisionin Shtypi ditës dhe ju është hapësira e telefonatave, komunikimit së bashku për temën e ditës, apo edhe çështje dhe problematika të tjera që dëshironi të prekni apo edhe të denonconi. Ne flasim për institucionet e reja të reformës në drejtësi, SPAK dhe BKH, jam i bindur që kanë pritshmëri të madhe, dhe ju pyesim gjatë ditës sotme pra që a besoni se me ngritjen e SPAK dhe të BKH-s do të goditet korrupsioni edhe në nivelet e larta, pra edhe le të themi ata që janë në postet më të larta në këtë vend apo edhe kanë mbajtur postet larta. Përshëndetje, mirëmëngjesi, do të marrim telefonatën e parë në studio, komentoni në Facebook edhe votoni. Edhe kjo temë ditës sotme të paktën deri më tani ka goxha vota në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, cili është opinioni juaj apo shpresa dhe besimi juaj për SPAK-un dhe për BKH-n?
Në radhë të parë, unë po të jap një shembull që dje për dje e tha tyve aty në gazeta dhe në përmjet telefonatave që ai personi që ishte kapur me 4 mina, me sata, me thishin ato edhe me drogë, u dënua 5 vjet dhe u lirua nga prokuroria. Edhe ka dhe shumë raste të tjera që këte po ngrihet spaku dhe gjykatat kushtetuese nga ana tjetër këta gjyqtarë dhe prokurorë vazhdojnë prapë të japin vendime të padrejta. Edhe si mund të kem besimun në këto gjykata që do të ngrihen kur në këto janë përzgjedhur ata gjykatë dhe prokurorët ajdutët më të mirë. Ose ata që kanë shtrembruar vendimet Pse, kështu e mendon domethënë, beson se vettingu ka bërë që të kalojnë edhe ata që se kanë merituar? Kështu e shikon? Po, unë kështu e shikoj, sepse nuk e meritojnë, edhe ata që kanë kaluar janë të gjithë të përlyer, thash edhe njerëz, zgjodhet ajdutët më të mirë, inshallah të kenë dorën e mbarë. Kështu që unë nuk kam besim te këta. Nuk e besim? Jo, unë i them edhe një diçka kryeministrit. Po. Për lidhje me Vanjush Dakun dhe me atë Tom Doshin. Po si kur Amerika i nxjerr non gradas këta, Edi Rama, përse e mbron Vanjush Dakun? Përse e mbron dhe e mban deputet Tom Doshin? A mund të kemi në besim në kjo qeveri dhe në këto struktura që po ngrihen? Si ka mundësi që të mbash një Amerika i bën non gradas ti e mban deputet? E qartë. Kështu që unë nuk kam besim në këto gjykata që do të ngrihen, sepse këto janë të influencuara nga politika. Dhe gjykatat do të marrin vendime sipas ndërhyrjes politikës. Po, shiko, sepse ne edhe jo më kot po diskutojmë këtë çështje sot, domethënë është një çështje që kemi përmendur shpeshherë dhe do të diskutojmë, por spaku BKH-ja janë nën patronazhin amerikan, pra nuk e di e pedhe nëpërmjet Shtypi Ditës përmjet gazetave për vizitën e zyrtarit të Departamentit Amerikan të Shtetit. A ke besim edhe thjesht nga kjo çështje pra që është investuar fort, janë investuar fort për SHBA-t? Më dëgjoj një sekondë. Ne e pam që erdhi dhe FBI-ja erdhi për punën e Ilir Metës që ne e pam shumë mirë, që ne e dëgjojmë edhe me zë dhe me figurë që ti themi Gimçës të hedh një firmë 700.000 eurosh. Edhe si mund të kem besim unë prapë tani? Nuk e besim, Ke qenë vetë koshient. A ishte FBI-ja që erdhi dhe mori në shqyrtim çështjen e Ilir Metës apo jo? E si ka mundsi ne pam të gjithë me zë, me figurë, edhe e shtrembruan në zonë dhe tani kemi president të nderuarin, ai duhet kështu, si të them unë, i shkëlqyer. E kemi dhe në të 10, pra ai duhet edhe për tëra gjërat. Okej. Kështu që si mund të kem besim edhe me ajo. Do të kisha besim në qoftë se do të goditesh korrupsioni në thelb, sepse këtu janë bërë miliarder. Ja ti jap edhe një Po, e fundit, mos u mërzit. Në rrugën që do bësh aty në Tiranën e Astirja, si thonë, 22 milion një kilometër rrugë. Po si ka mundësi që qeveria nuk e dinte që ajo firmë ishte firmë fantazm? Si ka mundësi? A si mund të kesh besim të kjo qeveri apo të këta politikanë? Ja më thuaj ti tash. Ç'është kjo nuk di shteti, ç'është kjo firmë fantazm, i jep 22 milion për një kilometër. E qartë. Skuq me Florita shtronje nuk bën aq lek. Nuk bën aq. Okej. Të falenderoj. Të falenderoj shumë telefonatën, u zgjatën disi po telefonata e parë, të kuptova shumë qartë edhe opinionet tuaja. Marrim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Të lutem ule pak zërin e televizorit. Përshëndetje. Përshëndetje. E ule pak zërin e televizorit. E ule zërin e televizorit. Shumë i bëre. Më thuaj. Tashi, unë jam dakord me atë paraforcin, se jam shumë pesimist. Po pse je shumë pesimist? Edhe zotria... Po ja, si jam shumë pesimist. Edhe zotria ishte shumë, realisht, shumë pesimist. Edhe dekretimi i fundit që bëri presidenti për gjykatën kushtetuese, ai është njeri që akoma s'ka dalë nga vettingu. E si mund të, në qoftë se do marrë përfundimisht në tjetër në varësi të Amerikës është diçka tjetër. Lidhur dhe me temën e djeshme se kërkoj një 10 herë, por nuk të ka pa dot. Okej, ma thuaj sot, këtu jemi. Po, ta kam sot. Po. Unë nuk jam dakord që Rama të bëj dorëheqje. Pse nuk je dakord? Po, ta tham unë. Se në qoftë se do bëj dorëheqje Edi Rama,
të disë mirë, jo ne dy që po komunikojmë, po gjithë populli shqiptar që reforma drejtësi është e shkatëruar. Pikë, do vjen dhe njëherë ata gjykatësit dhe prokurorët dhe prepave. Reformën, do shkojmë akoma më keq. Reformën drejtësi e kanë marrë në dorë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra, dje 5 zyrtarin amerikan. Po bëj reformën, po bëj dorëheqjen Edi Rama, ajo do komandoj sa Berisha, atjetër shkoj ajo punë. Më keq që çka qenë. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën e të urojnë ditë mbarë që të marrim të tjera opinionin në studio. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes Jondi. Përshëndetje. Kemi pak a shumë temën që ju preferoni sot Sokol. Po, perfekt, tema perfekt. Normal që spaku do funksionojnë, sepse është në monitorimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që po investojnë tash sa kohë për më ndërtuar spakje për KH-ja. E diton populli shqiptar, si as i prokuror e gjykatës në Republikën e Shqipërisë nuk ka prefekt, mund të jenë në një rrallë, mund të futi tonë, por nga që kena pasë, i përmendën edhe para folsat, i kena pa me zonë me figurë, për shemull, e ka kupta vjedhjet, grabitjet e çdo gjë, e ka kupta është e dokumentuar me pa mu hap dosje tonë në për hipoteka, ose në për, ku janë në për institucione, janë aty provat materiale, mondan s'kem se i diskutojmë shumë, edhe dihet që gjithë këta prokurorët gjykatës sa na si kena marrë jashtë shteti këta, po mbrapa shteti, edhe kanë kalu vetingun. E mirë, po këta do të jenë nën kontrollin e fort të Shtetit të Bashkuara të Amerikës, edhe do fillojnë arrestimet se s'bën. Këta e ka mundohen me çdo kush dondi me sabotue, me shty sa më shumë, se dohen me vunë të dona partit, njerëzit e vetë gjasme se po shtojnë spakit e BKH-s. Po nuk kanë shans me i pështue, vetëm ditë t'i numrojnë, edhe mujt mund t'i numrojnë. Ta di në tonë populli shqiptar, sepse spaku dhe BKH-ja janë ato që ne na çojnë në Europë po funksionuan. Pra do me thonë, ligji du të jetë mbi politike andi, du të me di gjithë populli shqiptar. Pra këto na ka mua kusht Amerika andi dhe Europa, sepse spaku dhe BKH-ja janë ata që vendosin mbi politiken, jo politika mbi spakun e mbi BKH-n. Kjo është lufta që po bojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurse për atë Luigi Sorreka në një diçka, Luigi Sorreka ka humbur çdo lloj drejte me dalë me fol aty, sepse unë vetë Sokol Sylisuvaj personalisht kam tentuar disa herë për shkuar të takuar për t'i kallëzuar se operacioni ndërkombëtar i monitorimit është i falsifikuar me prova me fakte. Faleminderit shumë Ondi. Falenderoj Sokol, të falenderoj. Unë di që ju domethënë keni me merak çështjen e drejtësisë, edhe ne sot këtë diskutojmë dhe jemi bindur fakt se edhe në komunikimet e përditshme presin shumë qytetarët nga spaku apo nga BKH-ja, prandaj diskutojmë këtë sot edhe për vizitën e zyrtarit amerikan që ka bërë presion që spaku të ngrihet sa më shpejt, por që edhe të godas korrupsioni në nivelet e larta. Për shembull, Marilen Selmandari në lidhje me temën e ditës në Facebook komenton: mirëmëngjes, thotë, them se po, thotë, që do të ketë gjëra interesante, thotë, që do të shohim sa do të funksionojnë këto dyja, thotë, që do të ngrihen së shpejti. Kam frikë, thotë, se do të korruptohen edhe këto që do të ngrihen, thotë, me gjithë atë. Kam besim, thotë, se do të vijen nga SBA-ja dhe nga Bashkimi Evropian. Meti Milisara shkruan: unë mendoj që jo, thotë, në qoftë se vinë prokurorët nga Amerika mund bëhet diçka. Pra, mendojnë që vetëm me prokuror amerikanët e mund bëhet diçka. Fadil Kremadi shkruan: mendoj se po, thot, me pak ndihmën e Amerikës dhe të Gjermanisë. Etem Firaku shkruan: besoj se po, thot, spaku komandohet nga ndërkombëtarët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe Feruze Komino shkruan: mendoj se po, thot, dhe por me ndihmën e amerikanëve. Qamil Male komenton: duhet të ngrihen sa më shpejt, thot, pritshmëria është shumë e lartë. Okej, vjonit komentoni, manim telefonatën e radhës, edhe të votoni për shtu në sondazh. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen, të uroj një ditë mbar. Më thuaj. Ja. Po. Ardha e tyre, tu, ajo është vullosur më burr. Në ç'kuptim? Është vullosur spaku për gjitha do bën ato që në Amerika. Të gjitha do bën. A beson, të kuptoj, a beson se
Domethënë spaku BG-ja do të godas korrupsionin edhe në nivelet më të larta. Po pse do bëhet për fasad do bëhet, as do bëhet fasad. Nuk është çështja për fasad, po themi mund godasi nivel drejtorësh, ish zyrtarësh e tjerë e tjerë. Që piramidë. Ë? Që në piramidë thoni? Që në piramidat poshtë. Do kisha për djeg pak. Po, patjetër. Për asën e djeshëm. Po. Kupto? Tani, ajo mazënja e Francës, post, pa ajo është fila rusë për burë. A ishte Vučići pa i muaj ca Beograd. Vučići në Beograd është, po, a ishte Macroni do të thosha? A i Macroni në Beograd. Po? Plus takoj edhe Putinin para ca kosh, e kupto? Ato kanë qytë 1912 në që merë më nevo. Ato s'ta du në. Po të shkojsh në Beograd, pa u fut Beograd, është i lapidarë në krahun e majtë, edhe thotë mi se vini miqë francesë. E më kupto? Mirë, ka, francezët me serbët ose me slavët e kanë një lloj kështu lidhje gjeopolitike. Kjo është e vërtetë. A më kupto? Këto e kam fjallën. Mirë, po shiko, për mos hapjen e negociatave, ne nuk kemi ndo pak faja, po e ka çdo gjë ky Macroni. Po normale se edhe këne çdo pak, e kupto. Po jo kaq sa e bëjnë to. Jo kaq sa e bëjnë. Mirë, dakor, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. Qofshi mirë. Të uroj një ditë mbar, marrim tjetër komunikim, ma besoni, a shpresoni apo mendoni si doni le të themi se me ngritjen e spakut dhe të BK-s do të goditet korrupsioni edhe në nivelet më të larta, pra në institucionet e reja të drejtësisë që po e themi janë marrë në patronazh edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje. Përshëndetje nga Shkodra. Mirëmëngjes. Mirë, përshëndes edhe ata që kanë ardhur nga Amerika këtu për punë spakut të gjanë. Po do të him tamam në temeleve si që duhet. Po. Edi Rama. More, a ka pas kryeministra tjerë para Edi Rama, se për janë punë detyru Amerika me hyn këtu. Sigurisht që po. Gjenafet janë 30 vjeçare. Janë për pa punët, për pronat, për burgjet, për tana. Do të thoshem i diçka. Në qoftë puna se do t'jite kaq kriminalitet edhe kaq korrupcion, as qeri kujt burgos në nuk do t'jite në Shqipni as në Evropë, edhe Macroni do të flete kretë rahat se do t'kishte kaq shumë azilanta, as Franca, as Evropa, i pakicë mund t'jite pas, po jenë këtë gjenje. Pra ashtë i ditë qa, urime di me thonë spakut edhe Amerikanëve, se mos t'i ishin Amerikanë jo 300 vjetë, 30 vjetë, po 300 vjetë, 3000 vjetë do të kalote. Shiko, a beson ose është person se spaku dhe BK-ja do të godasin korrupsionin edhe tek nivelet më të larta, pra tek ata peshqit e mëdhenj e tjerë si kemi quajtur deri... Sigurisht, po. Po, sigurisht do të shpikatën të gjithë një për një. Edhe të gjithë ata që kanë në kandidatura për deputet të gjanë. Nërshmërisht të regojnë sa kanë hargju për me dalë deputet. Se edhe unë që kam kandidat 2013, mund të flasë se sa mund t'jem shpenzubi dhe maj paktin tonë botë që ka pas kandidatura në botë, kam hargjuën në qarku në Shkodrës. Për ne të regojnë të nërshëm gjithë. Urime. Të falenderoj për telefonatën, presim një tjetër opinion. Mirëmëngjesi. Vjoni bashkëtu dhe të votoni sondazhin që kemi në ekran, ka goxha vota edhe një votim interesant, pak shumë i balansuar pak shumë. Mirëmëngjes, të falenderoj për telefonatën, më thuaj. Gjithashtu edhe unë. Kam besim të plotë nga personalitetet e larta amerikane, se do të bëjnë qmosh për ngejtje të një institucionet të tërësisë Shqipëri. Po? Se pandime e tyre sot janë në Shqipëri si vështirë të bëhet gjë. Sepse politika shqiptare ka dalë hapazisë dhe mos opozita që mbështet zotin Macron. Dhe ishe qoj një urim zotin Macron me rastin e mos e propozimit ti, po mos hapja negociatëve. Shqiptare të shqiptari është këj person. E si mund që është shqiptari këj person, zotin Andi? Po? Në moment që gjithë Shqipëria, gjithë shqiptarë, ku do që ndonë shqiptarë, mena për jashtë vendit, e presin me pa dojim.
I vetë person që urgju dhe deri fest, besoj, ishte i pari Berisha dhe Basha që negociatat nuk o hapën. Po, këto puna janë provizore. Shumë shpejt Shqipëria nuk i mund 6 muaj të jetë në Evropë edhe ajo, sikur gjithë shtetet tjera. Sa për këtë që të dobësimit të qeverisë, më kisha vetë diçka edhe kam besimin sepse kjo qeveri që i po punon duam, s'duam, ka i pasojt përmirësimin e punën e saj. Ku e ka këtë përmirësim? Ku e shikon? E ka morë shtetin, zotë Andi, në zero ekonomi. Se shkatrura dhe pa arsit. Ju jeni dëshmitar, vetë i kësa nxarje, ato e shkatruan, do duam, do që po me shkatruan, duhet kohë gjatë. Dhe e mori në rrët pare modhe pasi shten drejtësie, pa drejtësi nuk ka shtet, zotë Andi. Për në u kam besim plot që gjithë ardhe lartë Amerikanë. Ka nërës me seriositetin më të malë. Dhe ju ojë atyre një punë të mbarë që emisionin e tyre ta qënë gjë në fund. Okej. Faleminderit për në gjithë që mëre, urime në punën tuaj të përditshme ju dhe stafit juaj. Të falenderoj për telefonatën, do të shohim disa komente të tjera në Facebook. Gëzim i Mera i shkruan: organet e drejtësisë thotë që po ngrihen, duhet që të kemi besim, thotë, se është nën kontrollin e financimit në Amerikës, thotë, dhe këta nuk financojnë kot. Punën SPAK, thotë, duhet të fillojë nga presidenti i vendit dhe familja e tij, atëherë do të bëhet më e besueshme nga populli. Bujar Bylyk Bash shkruan: po, thotë, besoj se organet e drejtësisë, thotë, kanë besim se do të kontrollojnë, thotë, dhe financojë Amerika dhe Evropa, dhe SPAK-u duhet fillojë që nga presidenti dhe nga peshqit e mëdhenj. Këtë pra paka shumë edhe ne diskutojmë, po thjesht nuk përdorëm këtë tokë fjalë që peshqit e mëdhenj, sepse ndoshta edhe është harruar, ose deri tani nuk e se u kap në një peshk i madh, po themi që korrupsioni në nivele të larta. Kelly Selima i shkruan: përse përket SPAK-ut, thotë, mendoj se do të ketë rezultate të mira me ato që quhen peshqit e mëdhenj, thotë, janë shumë e duhet bërë, thotë, një shtesë pa leje burgut, por, thotë, me net si ronkat popullit, thotë, si do i shkoj halli se u bën më keq se në komunizëm këto 30 vitet e fundit. Ditë të mbar, edhe ne Kelly Selima i të urojmë ditë të mbar dhe të falenderojmë që na ndjek dhe komenton. Haki Shkopi shkruan: mirëmëngjes Sandi, thotë, se për këtë temë së sotme unë mendoj se SPAK-u atje, thotë, duhet fillojë së pari nga lart, thotë, atëherë do të bëhet e besueshme dhe do të futet Shqipëria në shina dhe shqiptarët do t'i kthehen normalitetit. Eksaktësisht Haki është kjo që ne ju pyesim gjatë ditës sotme, për çfarë besoni se SPAK-u dhe BKD-ja do ta godasin, do ta luftojnë korrupsionin, duke nisur prapse jo që nga nivelet më të larta. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj cili është opinioni juaj. Opinioni jon, a do t'i godasi drejtësia këtë? Po, afro pak në telefon ose ngrije pak zërin tënd. Tani faktikisht ne si shqiptarë, duke parë gati 30 vjet, kemi dhe një farë pesimizmi. Duke parë drejtësinë, që drejtësia është totalisht për mësë 99.9% o gati 100% totalisht e korruptuar. S'ka ngel gjyqtar e prokuror që t'jetë në shinat e ligjit. Absolutisht fare. Të tërë, me avokat, me ashtu, është një bandë ripse në drejtësi, po duke pari që Amerika po sakrifikon ose po ndërhyn për të parë diçka, shpresojmë. Po duke parë, presidenti dekreton pazem Besnik Muçin. Besnik Muçi është gati për shkarkim. Ka komplet qëllim me shkatërimin të reformës. Shikojmë Gendi Ibrahimin. Absolutisht, po në vend numëro, asnjë hap para. Kur do të ndërtojnë, jo këtë javë, jo këtë muaj, jo këtë verë, jo këtë pranverë, po ikin vitet, korrupsioni totalist në çdo sferë, në zonë. Edhe ambasadori i Bashkimit Evropian dje pra në report televizion tha që edhe SPAK-u, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë do të ngrihen brenda këtij viti, pra maksimumin në fund këtij viti. Të shpresojmë, po s'filloj nga i fluturusi që është në Japoni,
se ai ishte I pari që në rast se kur kap video, jo, që autoritetet ose ekspertët amerikan e quajtën të vërtetë, kurse drejtësia shqiptare e quajti të manipuluar, I pari ai, pastaj ai që ka 30 vjet, ai zhduk si Remzi Hoxhës, që del në çdo ekran dhe do luftë, Sali Berisha, vetëm atëherë. Po, vështirë, kemi pak shpresojmë. Mirë, dakord, të falenderoj për telefonatën. Sot ju pyesim për aq që besoni se me ngritjen e SPAK-ut dhe të BKH-s do të goditet korrupsioni edhe në nivele të larta. Janë 750 vote deri në këto momente, 750 vote dhe kemi këtë rezultat në ekran. Po, pra thonë që besojmë 47% e 750 votuesve pra që kanë dhënë mendimin e tyre dhe 53% thonë që jo. Ky është sondazhi, realisht I balancuar dhe I votuar, kështu që vjoni të votoni, të bëni pjesë e programit duke hedhur mendimin tuaj pra nëpërmjet votës. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes, të uroj një ditë mbar. Më thuaj, cili është mendimi juaj? Zoti gazetar. Po. Kam një gjyq, kam 7 vjet ati gazetar, edhe pronar quem unë, aq korrupsioni keq sa na piu gjaku në re. Po çfarë gjyqi? Në Pogradecit. Po çfarë gjyqi eksakt, domethënë? Gjyq për çfarë? Për një pronë, për një objekt, për çfarë? Për një shtëpi, për një pronë. Po, e çfarë ka ndodhur? Ashtu. Prona është hedhur mi babanë. Po. Edhe, si mbasë ligjeve dhe ashtu, djali e ka borë të pshehur këtë punë, jo pronar. Me ndihmën e korrupsionit. Ka paguar lekët dhe te noterja. Kush I ka paguar këto? Dhe te pronari u ka dhënë na 3 milion lekë. Zotri, kush I ka paguar këto? Prona është në emrin ose ka qenë në emrin e babait tuaj, domethënë. Prona është në emrin e babait tuaj. Po. Eksakt. Kush I ka dhënë këto lekë noterja që ka marrë? Kush e gëzon momentalisht sipas jush të drejtën e pronës? Noterja çfarë ka bërë? Po jo, në marrëveshjen e Shqipërisë. Po. Edhe ka vajtur atje. Po. Edhe ka vajtur djali atje, edhe kam biseduar e me pronaren e me noteren, kurse unë ishe gjallë këtu. Po pra, po kush djali? Djali kujt? Edhe nuk më pyeti fare djali mua. Djali kujt? Djali juaj? E djali jonë. Djali tënë, domethënë. Që I bie ka marrë pronën e gjyshit. Jo të babait. Jo të gjyshit. Po djali, domethënë I bie vllai tënd pastaj. Jore, ose djali im ai edhe ka vajtur I ka bërë këto të falsifikuar, pa emrin tim. Po dakor, se prona është në emër të babait tënd tani po më thoni, domethënë shumë thatë fillim. Po, jo e babaj, se unë jo në babaj. Aha, po thash se ishte në emrin e babait tënd tani, ti thuash në emrin tim. Jo, unë jo në babaj. Po mirë, po ti thuash në emrin tim. Ai ka vajtur I ka falsifikuar. Unë dua për teje të më ndihmosh në drejtësi, vetëm drejtësi dua, se drejtësia këtu në Pogradec na ka pirë gjaku. Po ty ta ka marrë pronën djali tani, ka falsifikuar dokumenta djali. Po djali, po drejtësia çfarë bën? Mirë se e bën djali, po drejtësia. Patjetër që drejtësia do ta bëj punën e saj, patjetër, po. Po djali ma nveshje njerëzit e grua, zoti gazetar. Po, jo, të kuptoj. Më kuptoj drejt. Unë djali nuk e kam përzonë. Ne bashkë kemi blej shtëpinë, djali e ka shtëpinë këtu të unë, a ju do të më përzorë mua. Okej. Më kupton apo jo? Të kuptoj. Me vështirësi do më thënë gjithë situatën, po që po mundohesh të e kuptoja, më në fund do më thënë e kuptova.
Situata aq e vështirë se për parusi një mesin e fiton djali, e fiton me lejka, jo me drejtësi. E qartë, po shikoj që pronat I kaloi, ju thatë që ka falsifikuar, në fakt se... Edhe se këtë mua, unë të më nxjerrin, jom 2 fletë, të më nxjerrin për të pisë, unë vata dhe në tegë, I porosita, mos lodhi se unë të boj kërmë aty. Okej, mirë. Shiko, kjo është një çështje, unë të falenderoj shumë telefonatën, kjo është një çështje që drejtësisë do I takoj. Ju thoni që djalit ka falsifikuar, sepse nuk mund ta marri dot një pronë, domethënë në momentin që ju jeni gjallë edhe të rroni samalet, pa një firmë apo pa miratim tuaj. Po ju thoni që ai ka falsifikuar tek noteri, këtë duhet I shohë dhe t'i vërtetoj drejtësia. Është problem, në fakt është problem, situata nga më ndryshme, çfarë nuk ndodh. Shkëputemi në këto momente dhe kjo çështje pra me sistemin e drejtësisë kishte të bënte për atë që ne diskutojmë. Shkëputemi në pak sekonda reklama dhe mos u largoni, rikthehemi më njëherë pas pak. Jemi në studio, vjojmë emisionin Shtypi Ditës dhe ju, do të vjojmë komunikimin së bashku, kemi ende shumë minuta në dispozicion për të marrë mendimet për temën e ditës, apo dhe për çështje të tjera dhe denoncime që dëshironi të bëni. Pra, ne flasim për institucionet e reja të sistemit të drejtësisë, SPAK BKE, duke pyetur që a besoni realisht se me ngritjen e SPAK-ut dhe të BKE-s do të goditet korrupsioni edhe në nivele të larta? Pra, le të themi do të përfundojnë në prang apo do të përfundojnë të hetuar edhe ata që mund quhen peshqit e mëdhenj, që mund të akuzohen për korrupsion apo edhe për, le të themi, probleme të tjera me ligjin. Marrim telefonatën e radhës, vjoni dhe të komentoni në Facebook edhe të votoni në sondazh, një sondazh goxhej balancuar, një numër të konsiderueshëm votash deri më tani. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përsa e takon Demzic. Më thuaj. Unë e kam thonë vazhdimisht edhe vje thom prapë, edhe sa t'jem gjallë që të marrë frim dhe ta them që unë farë besimi të kjo drejtësi nuk kam. Fare, Absolutisht nuk kam. Po pse kështu? Pse kaq kategorik? Sepse ja kam pa qysh në dhe një deri më sot e kam pa që ku do më shku, ku do më dalë kjo drejtësi. Ja kam pa që ku shkon e ku del, edhe posh nuk doli që këtu, si po të themun, o atëre jam budallë e gjithë budallëve. Jo, nuk e bëjmë çështjen, nuk e bëjmë diskutimin ashtu. Qose nuk del kështu si shthemun, nuk kam besim, as te Amerika, as te kurkush i botë që bëtë drejtësi në Shqipëri. Pse thuati? Sepse në Shqipëri, tu kërkush që ka bë faje, që I takon për kanë me durën hekura dhe jo me pa dillin, me pas pishina, me pas lojra sportja që po me kanë në Pirus thellë. Nuk është atje dhe s'ka përshku kur në kurs. Këtu kanë përshku disa njerëz të vegjël, larg atyre që kanë bërë gjithë këtë keqe në Shqipëri me prokurorë, me gjykatëse, me kushtetute, me ligje, me gjitha, edhe do thonë që ne bëmë diçka, e kemë bërë drejtësinë. Ama ata që e kanë bërë ka trahur në këtë mënyrë, ata kur në kur s'kanë për ty në burg. As nga Amerika, as nga... sepse gjithë kush pare në hanë. Edhe Amerika do paren, sepse për pare lufton. Amerika lufton gjithë bota për pasurije, për karike. As shqiptari. Pra të shikë, kësar do bëhet aty vdjehaj, a në gjuhet e që boni presidenti. Ai mushi ka qenë qysh 92 deri sot në gjykatën për Kororinë apo të përpjet. Po ai Martini, çansa ai Martini atje Preda Hasan e Hyshen e gjithë ata. Shiko zotri. Po. Tani kur gjithë ne kemi shpresën edhe me qytetarë që takojmë në rrugë ke SPAK-u, ke BKE-ja, ju thoni që fare absolutisht s'ka gjë, domethënë nuk e di, s'pas ka asnjë lloj shprese. Po dole sot në Tiranë pyete qytetarët e rrugës. O ande, shiko. Po dole më rrugës dhe pyete qytetarët e Tiranës, po që përpjet, po thonë që do ketë drejtësi, unë atëre me gjithmonë di, nuk ka drejtësi, s'ka për të pas kur drejtësi. Nico, kjo shteti ma, kjo shtet të mënë që... Pra ju thoni që ne s'bëjmë asnjëherë. Prit, a kjo është një shtet që të bëjnë i interesat vetëm vetja ati e karikja ati. Kërkush më botë, një dritare më shpi, po të prish sepi dritares, po më hore me i parot bje polici, sepse do lek, do me qënë gjykat, sepse ka lidhe gjitha me gjykat, ata që e morin parët, i dojnë bak, atje do me qënë gjykat me tene, me të sjell, me të morë dhe për i të shetë dritare që ta regullër që e veshit së observatim, që bitë të fut në burg. Që a dhe që i ka këto kur s'ka për pas drejtësi me këtë ligje, me këtë kur se tu. Të falenderoj telefonatën, kuptoheshëm qartë mendimin, sepse ishe realisht kategorik.
Nikolin Koloveshi komenton në Facebook, spaku, thot, nga kush do të formohet, thot, nga ata që janë korruptuar më pak për të kapur ata që janë korruptuar më shumë, sepse se besoj, thot, ketë ndonjë shenjtor në sistemin e drejtësisë dhe të gjyqësorit, thot, shto këtu edhe ata të mbrojtjes, thot, pra avokatët se së bashku peshkojnë, thot, gjithsesi, përshëndetje edhe një ditë mbarë, edhe unë të përshëndes. Ismail Kurti komenton, mirëmëngjes Sandi, thot, është e vështirë që të funksionojë spaku dhe PK-ja, thot, sepse ne jemi një popull shumë i vogël dhe kemi shumë konoshencë, shkruan, nuk e di, shumë njohje me apo lidhje me njëri tjetrin, thot, që do të thot se do të funksionojë dhe më shumë korrupsioni, thot. Kjo reformë që po bëhet tani është thjesht një spruco fine, thot, për veshjet e ndërkombëtarëve me u mbyll gojen, se peshqit e mëdhenj po rriten për ditë dhe po shqyjnë Shqipërinë, thot, edhe më shumë. Okej, marrim edhe një tjetër opinion sa i përket temës së ditës së sotme. Miran Kaçaniku shkruan, Andi, thot, lëre spakun, thot, po duhet të ulen pensionet apo presionet të rregullohet pastaj, thot, ditë mbarë në Brukseli. Dakord. Avdyl Blaçori shkruan në ditë mbarë, thot, unë nuk i besoj shumë spakut dhe drejtësisë shqiptare, thot, se janë po këta që nga njëra anë bëjnë ligje për të vjedhur, e po këta, thot, bëjnë zgjedhjen se kush do të dënojë hajdutët, ku vajtën të parët, thot, e aeroportit, ku vajtën parat aeroportit Nën Tereza, thonë tani, thot, se hajdutët mund t'i kenë ndjekur, ku është parë dëgjuar, thot, që hajdutët të djegin parat. E ka për atë grabitjen e një shumë të madhe në aeroportin e Rinësit. Marrim telefonatën e radhës, vjonet e të komentoni, përshëndetje. Të uroj një ditë të mbarë. Edhe unë të uroj një gjë, krejnësi që diskutojmë, më thuaj, mendimin tënd. Po, unë do flisja shumë shkurt edhe sakt. Të dëgjoj. Dikur, ka qenë një ministër mbrojtje i quajtur Safet Ndjes Pas. Po. Safet Zodari. Eksakt. Ai është shprehur në një kohë, në një moment të caktuar, që është një dosje e zezë që s'ka për të hapur kurrën e kurrës. Populli, mbasi këtë gjë e ka harruar. Në qoftë se spaku ka për ta nisur punën e tij në këtë fushë për të zbardhur këtë dosje të zezë që ka shprehur Safet Zodari, Ndjes Pas, kupton, në këtu në Shqipëri ka përtecur mbar çdo gjë, se aty është filli i gjithë shkaje të gjithë postërsirave që janë bërë kombit shqiptar. Po. Unë i këtij mendimit jam, edhe i uroj spakut sa më shpejt të formohet, edhe i uroj punë të mbarë. Të falenderoj. Ambasadori Mbrëmë edhe unë të falenderoj. E thanë Report Televizion që brenda këtij viti do të formohet jo vetëm spaku, por edhe gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë. Marrim telefonatën e radhës. A besoni, a shpresoni, a mendoni pra se spaku dhe BKE-ja do ta godas korrupsionin edhe në nivelet më të larta? Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirë se u gjeta edhe ditë mbarë, javë të mbarë. Edhe unë durojt një gjë. Më thuaj. Unë nuk jam optimist. Nuk je optimist. Pse nuk je? Nuk jam, pse do të vashti. Si që folje ai parafol se i pari fare. 99 presë 99 për mos tanë 100% gjykatës, prokurorë dhe avokat pa korruptuar Shqipëri nuk ka. Dhe kjo ka një 3 vjetë që ka filluar, unë kam folur e tjera, kam thënë po ikën në hapat e Breshkës, po kjo nuk po ikën dot as në hapat e Kërmillit, si palemet të Breshkës. A mban mend atje dhe unë të që Arvizu tha, jo Arvizu, këtë tjetëri, janar këtu e 2-3 vjetë. Peshtë e mdhej, tha i Amerikës. Po, peshtë e mdhej, jo natë janar, kaloni janar e tjera, e po vjen këtë tjetëri tashti. Të të them diçka. Të të them diçka. Me Çakamber. Të të them diçka. Po. Për batut, se ndoshta nuk ka lidhje, po. Andej në ujrat e Adriatikut edhe djegshin kaprin peshë ka qenë shumë të madh, një 500 kg. Mos e ka pasur për ata luja. Për këta që kapin a njerë këta peshkatarët. Peshkaqen tamam. Po, mirë, po, tashi nuk ka po. A i tha, peshte me, a i kishtë dërguar Amerika këtu, a i ishte i dërguar këtu për ato punë. Nuk arritën do të kapish në ata të mëdhenj, edhe kështu që kjo punë, unë mendoj tani se
ata peshkët e mëdhenja tezë janë bërë peshka qenë tani, po tani, si që sa dhe njeri tani, që partia në pushtet sot, kur i Ilir Meta, sot president, atë jatë vitja me dritan pritin, se u bërë për Ahmet Dritani, me zaj me figure me tëra që ishte, s'kishte, s'do të ajo zbulime që e zbuluar ishte, po, ja shpëtoja se rade, dhe kryeministri jonë, bashkë me gjithë deputetët e tij, ja propozoj për president dhe e votuan gjithë. Po tash, sikur ta them që ky i dish kush ishte, ky president që tani është do ta shkarkojnë, po s'ka për ta shkarkuar. Tani pse s'do një deputet i ndershëm, i pa korruptuar, të thosë, s'jam dakord me këtë president. Po. Sepse kë ka këtë problem. Po, hiç asnjëri të votuan e vun president tash, kërkojnë ta shkarkojnë, po s'po bëhen do ta shkarkojnë të. Prandaj, këtu ka mbaruar çdo gjë politika shqiptare. Është të krye dhe gjyqësori do bëjë sipas politikës të komanduar. Tani nuk gjen. Okej. Nuk besoj se ka në një që s'është i korruptuar, nuk bëhet. Kështu bëhet deri Amerika me prokurorë gjykatës së saj, ndryshe nuk ka për të brandi. Mirë. Të falenderoj që të marrim edhe të tjera opinione, vijoni dhe të votoni në sondazh. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Ja, me Andin. Po, me Andin në studio. Mirë se vjen, të dëgjoj me kënaqësi. Më thuaj. Andit, po çfarë të themi me çfarë tashu? Neve po shikojmë për të ç'po bëhen në gjykatë me ta. Unë si popull, një popull i thjeshtë, një person nuk kam besim kurrë këta. S'kam besim kurrë se këta kush do ta bëj të spakun, të takun, Po ne, shiko, dje zotri. Ne prandaj para shumë e rikthyem edhe sot se dje një zyrtar i lartë amerikan, para shumë bëri presion që pse po dhënohet spaku. Tha që spaku BKV janë në patronazhin ton. Po, këtu edhe politika është e përlyer me këta gjyqtarë dhe me këta me terë. Se këta i kanë vënë, kanë temperuar. Edhe këta kanë mbulur ata dhe mbulur njëri tjetrin. Ore këtu është qelbur peshku që nga koka po të si i qelbur. Ore këta kanë ka qo, rama ik. Rama bëri ato që bëri, edhe unë po të isha rama, do të jepja dorëheqje, dhe do bënja votime të parakoshme dhe populli që më do shumë, që kam bërtërto mrekulira për të popull, do me jep të votën prap e do të thesë atyre rini urtët, se më do populli. Po të bëjë votime si zhojnë bero, asë njërës janë për votime e treta të mira. Okej. Tërë që kanë qërë. Prandaj, ne e Evropa, themi do nga bëjë, po që do nga bëjë, më ne jemi vetu, e di si vetë këtë vend, shkur, që ti jenë tërë të jasëm, ti jenë tërë evropian, që avukati, gjyqtari, prokurori, doktori, drejtori, ministri, kryeministri, po që jenë të uajmë të bëjmë, shumë me shqiptarët neve nuk e di unë, e kam ka firma se po nuk të hetë. Mirë zotri, të falenderoj për telefonatën, në letemi përqindja e votimit apo i perceptimit qytetarëve në sondazh nuk ka ndryshuar, janë afërsisht 1000 vota dhe paka shumë këtë mendim keni. Pra, 47% e 1000 personave që kanë votuar kanë besim se spaku BKV-ja do të godas korrupsionin edhe në nivelet larta, 53% nuk e kanë këtë besim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Të përshëndes edhe unë duroj ditë mbarë. Cili është mendimi juaj? Mendimi jem se për sa tjetër dira ma pushtete. Po, afrohu pak në telefon, ose ngrije pak zërin. Sa tjetër dira ma pushtete, Lëzim Basha, Selim Berisha, do këtë zhjere kur të lira dhe popë dhe i kësa më shpejt dhe i për jashtetit. Unë kam, tani unë marrë vizën për Gjermani, edhe kam delin e vaj këtu në kombinat, i pyti mësusja tha, sa kush do të shkojmë janarën brapa në Gjermani, ngelen 5 vetë, në klasë pa ngritë dorën, sa do ikim gjithë për Gjermani. Edhe fëmijët po më thoni që duan të shkojnë në Gjermani, e? Po, i kanë rristuar në prindit e tyre për në shkollë gjermanistës. Edhe ngritën dorën gjithë, në deli vajt nuk e ngriti thasë, s'kam se ta ngretë, se da i do ikë tani një janar. E ngelen 5 vetë bërë në klasë, në kombinat. Po. Shkollë kombinatit. E korrupsioni ka vajtur dhe më e të fundës. Vjen vetëm taksi ujtë, vjen 10.000 lek, pa marru i fare. E që dhe bëjmë pa punë, pa gjithë, vetëm rrimë kotë. E qartë. Mirë, zotri. Faleminderit, unë s'kam besim të
drejtësia, asë jo. Të kuptova. Edhe unë të falenderoj për telefonatën, një mirë pritur. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ule pak zënin e televizorit. Po, ke drejt një gja. Po, kjo të bëhet më burë, po që të kapi për para këto, të mbroj njëri tjetër, Andi. Të politikanë tonë mbroj njëri tjetërin. Për një nuk kanë fryt një gja. Pash më romë ka jo, që qujnë atë, sa një lemetre që fiste, sa liberishe sigur me kjetë, sigur me pasliru Shqipnin, kur sa liberishe kanë kurris disa vrasje, disa krimet këti veni që nuk i batë toka asë qili. Të që, ku të kesh besim këtu, ma i fjetë sigur me kjetë, që po më pasliru e Shqipnin për gjithë Evropën. Po? A i fjetë me që nuk e si ta përshkrushet një njëri marbur, një kriminel, një njëri, ajo mosër marbur, si më dele fjetë aty, ata gazetarit i rrimi bëjnë lepët teje, unë kam dëshnje që jam afër teje, i thot një gazetar i hum, një gazetar që bëhat këshu marbur, si më nuk ka torba i gazetar, a i shumë të araqi tjetër, i profesori, i rritë këshu si guat. Të ludem, zotri. Të lutem se jemi sekret dhe si popull. Jo, dakord, të ludem, mos ofendojmë njerëz, do më thënë, nuk... Po mi më po qysh i rrinë ato, i lepët te jo shquna, se liberishe, që ka krime. I rrinë për tani, do më thënë, ata se cilin banë qëndrimin e vetë tani, ne mos e ofendojmë, nuk shkon. Pa i stacion nuk duhet japje, nuk duhet mëre se liberishe të qinde për ekrami. Mirë tani, nuk e dim ne atë, e dje stacion, nuk e dim ne atë. Ke diçka tjetër, tani ne flasëm reformën drejtësisë sot, për SPAK BG, më thuaj. Reformën drejtësisë të bëhet, po kush do ta ashtu, kush do ta udhëheq, inshallah për që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po. Amerikanët kështu po thonë. Amerikanët kemi besim. Okej, mirë. Këta janë kriminele gjithë më burë. Të falenderoj, do të marrim edhe një telefonat në këto momente shkurt dhe në pas zhvendosim pak me qarkullimin e automiteve në kryeqytet. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Të lutem ulje pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Cili është mendimi juaj? Po. Më thuaj. Mendoj se SPAK-u duhet bëhet, me që ka marrë në dorë Amerika. Po. Por, a mendon se... SPAK-u edhe ekonomia do mrihet, por po blokun të gjithë ata që kanë marrë, që kanë vjedhur. Edhe po u konsifiku malli i nërmetës pensionet shkoj 300.000 lek. Po? Në Evropë pa tjetër do hymna, po nuk hym me këta se ata demokratika ka qyrë se ka filluar për të bo reforma në Evropë. Edhe deri tani ja ka qenë kondër me drejqe, me i bie, me loj manifestës kanë bërë, me protesta, me rrugë, kanë të rafusin Evropë me paçavure që kanë bërë këta. Rama nuk duhet iki. Pa bërë reforma në drejtësi. Pa bërë SPAK-u, pa bërë ligji zgjedhor, Rama duhet rritë aty të avamë si burë. Dakor, të kuptova. Të falenderoj për telefonatën. Ndërsa në këto moment do të zhvendosim pak e theksova me qarkullimin e automjeteve, me shumë interes kemi pasur mëngjeset e dytë vështira, në fakt dje dhe pardje pra të hënë dhe të martëm, kështu që shpresojmë sot me qeni mes javë një ditë diçka pozitive. Lidhe me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjes edhe për sot. Andi, përshëndetje, mirëmëngjes dhe juve. Unë shpresoj në fakt që sot të jetë një ditë më ndryshe, po të paktën aty ku po lëviz ti, vetëm nëse nuk kanë qëndruar automjetet në semafor, do të thotë që ka trafik. Jo, Andi, faktikisht unë jam një segment mesi cilës dhe gëzohet me rrugën Ismail Qemali, pra fundi cilës bashkohet me rrugën Sami Frashi, pranë shkollës e Di Durham, këtu ka situatë të prezent trafiku gjithmonë në këtë orar. Të paktën deri rreth orës 8, zona e Tiranës së Re gjithmonë ka situatë trafiku, por jo vetëm rruga Sami Frashi, dëshmorët e ka të shkurtit që fillon nga diga liçenit Andi drejt sheshit Wilson është me probleme. Vetëm pjesa e rrugës Abdyl Frashi që udhton nga sheshi Wilson drejt bulevardi për momentin gëzon trafik normal. Ndërkohë me akset kryesore Andi kemi probleme me trafikun, të paktën të 3 akset kryesore kanë zhvillime trafik, duke filluar me rrugën e Durrësit. Kryqëzimi i parë është i kalueshëm, është shumë e rëndësishme për fundin e autostradës për sheshin Shqiponja që qarkullon lirshëm. Mbas sheshit Shqiponja vjen
vala e trafikut andi, kryqëzimi Lord Byron dhe nga Lord Byron deri tek rreth rrotullimi Zoguzit, të 4 korsit që janë të mundura për lëvizjen e mjeteve, duke përfshirë dhe një korsi shtesë të emergjencës ose korsisë të autobusit, taksistë, dhe ato janë të zëna. Andi çka do të thotë që lëvizja është e vështirë në këtë orar nga Lord Byron deri tek rreth rrotullimi Zoguzit. Pothuajse është identike me lëvizjen tek rruga e Kavajës, sepse nga qendra e kombinatit andi, kryqëzimi i parë zona e Zberishit është e kalueshme, ish Mistomame paraqitet me bllokim trafiku dhe rruga 3 Dëshmorët është e pakalueshme. Ka trafik dalje e tregut ushqimor duke përfshirë dhe rreth rrotullimin tek rruga Tetor Keku që ndaj paraqitet me trafik deri tek sheshi Shqiponja. Rruga Elbasanit në krahasim në raport me këto dy akse andi, rruga Elbasanit shumë problematike. Vazhdon që nga dita e djeshme strumullari i madh është rreth rrotullimi Fakultetit Ekonomik, çka bën të pamundur për lëvizjen e mjeteve nga Sauku drejt zonës parë Fakultetit Ekonomik është e bllokuar, të paktën që nga varrezat e dëshmorëve, që unë se kam parë ndonjëherë këtë lloj trafiku në këtë orar, është shumë e bllokuar andi, duke përfshirë daljen për te vila gjermane që i bashkohen gjithmonë lëvizjes të aksit kryesor, është problematik dhe me një lëvizje jashtëmase të bllokuar. Ka prezencë të efektive të policisë zugore, janë 2 pranë rreth rrotullimit të Fakultetit Ekonomik, por është e vështirë edhe për krahun e djathtë. Pra nga fakulteti, nga shkolla e mesme Gjuhë Vetuaj Asim Vokshi, për të udhëtuar drejt Fakultetit Ekonomik, të 2 krahat paraqiten me situatë trafiku. Pra me problemet të 3 akset kryesore, duke përfshirë andi dhe lëvizjet në Unaz. Unë jam aktualisht në bulevardin Bajram Curi, të paktën deri në këto momente ura drejtorisë policisë deri te kryqëzimi me kryqëzimin me Ibrahim Rugovën qarkullon lirshëm dhe pa probleme. Ndërkohë më shumë probleme ka andi krahu i Majt. E bllokuar kryqëzimi Don Boskos, rruga Asim Vokshi nga shkolla Ari Fulc deri tek rruga Drita Noxha, e bllokuar krahu tjetër paralel me shumë trafik. Unë do sugjeroja të gjithë drejtuesit e mjeteve që sado pak të lëvizin nëpërmjet rrugës Dibrës dhe nëpërmjet rrugës Hoxha Tasim për lëvizjet në qendër, ose të përdorin andi lëvizjet nga rreth rrotullimi Zoguzit drejt qendrës, pra nëpërmjet segmentit të bllokut ambasadave vazhdimi për drejt qendrës, sepse lëvizjet në Unaz janë shumë problematike. Stacioni trenit bulevardi Zogu Pari i bllokuar qendra, i bllokuar pjesa e rrugës barikadave, sepse nga Nëntkaçi drejt tek rruga e barikadave të gjitha mjetet e përdorin këtë segment, sepse bulevardi Zogu Pari është e pamundur të lëvizet sepse një korsi krijon situatë trafiku. Qendra e bllokuar andi mund të them George Bush ka probleme, Abdi Toptani me trafik, Suleman Pasha me bllokim drejt kryqëzimit me rrugën e Dibrës, Luiç Gurakuqi ka probleme, Pazari i Ri Nëntkaçeve, por dhe rruga Hoxha Tasim me një fluks të paparandi në këtë orar, duke krijuar precedent trafiku në 2 segmentet që janë përbrenda qendrës. Rruga e Dibrës, rruga Hoxha Tasim janë bllokuara, rruga Ferit Xhaiko është e kalueshme dhe bulevardi Zhandark është shumë e rëndësishme për ta për bulevardi Zhandark paraqitet me trafik të rënduar andi. Pra kemi një të mërkurë të vështirë, duke marrë shkaqe edhe hëna dhe marta dita e djeshme kanë qenë problematike dhe sot me probleme lidhje e parë me trafik të rënduar. I qartë, Eldi, të falenderoj për këtë lidhje të parë, do të ritakohemi pas pak minutash. Faleminderit, të përshëndes Zanda. Ishim Eldi në Radio Taxi Lux, edhe kjo mërkurë e vështirë në fakt, le themi e gjithë javën, pak deri më tani. Shohim se çfarë bëhet edhe tek zona e Vasil Shantos, realisht shumë trafik tek ura e Vasil Shantos, apo edhe përtej në rrugën Muhamet Gjollesha, shumë trafik në këtë segment. Shkputemi pak sekonda reklama, rikthehemi më njëherë pas pak. Mbetemi në transmetimin e drejt për drejt, pam shkurtimisht zhvillimet më të rëndësishme të një dite më parë në fakt, gjitha zhvillimet kryesore, le të themi në gjitha fushat, sa i përket edhe reformës në drejtësi, ngjarjeve nga kronika, nga sporti, apo edhe spari për intervistën me ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili ka garantuar që gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe SPAKu do të jenë gati brenda këtij viti. Ne kemi diskutuar për çështjen e reformës në drejtësi dhe për vizitën e zyrtarit amerikan për SPAKun BKH-n, duke pyetur, a besoni vërtet, a besoni, a shpresoni që me ngritjen e SPAKut dhe të BKH-s, korrupsioni do të goditet edhe në nivelet më të larta. Pra, ambasada amerikane ka paralajmëruar se të tjerë zyrtarëve nuk do të lejohet hyrja në Shtetet Bashkuara për shkak se sipas ambasadës amerikane janë dyshuar si të përfshirë në korrupsion. Marrim telefonatën e radhës në studio, vjoni dhe të komentoni dhe të votoni në sondazh. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të përshëndes, zonjë, cili është opinioni juaj? Edhe përshëndes. Për a besoni për SPAK se do të kapën për e korrupsioni. Po,
tash 6 vjetë, që tu i thanë s'pak nesër u kap peshku masë, u kap peshku vogël nesër, që du peshku kap. Do në lu, mor valizhet me leke, mor peshku në masë, e iku. Lahutine e bani vilat në Shqipni, a i bani me rogë, edhe në arshën të me ike, prej kine, prej Erdoganit, drejtësin Shqipni nuk bahet se të më fehen me lekë. Të më hanë dhe, punë rinat e botë që i bje në Shqipni me rajtë dhe mastro popullin shqiptarë. Nuk bahet drejtësi se të më fehen me lekë më rëzëtni. Ka 10 ditë si, nuk e përmena i kryeministi ma atë prekarerin e Durrësit, se i duhen e popullës si prej Burgut. Se kur duhen popullës si e mas, nuk e përmena ata që ata. Tanë janë të korupcione, tanë e banë me kap drejtësia, ta më drejtësi që do të e vërtet. Tanë shkojnë bërgë, dhe mazisë e shoshqe. E mazisë e kur kushet i rama të 7 vjetë, tu e parë këj popu këja vjok, lek me fase, me taksa, ka mush ambasadet me fase. Dhe se re ka thot aty, djallët pa kushte. Nuk në kur i herë se ka pas gabi me dirama për negociatat. Tanë janë në kashtë e dirama se hanë lek të njëtine si flasin për gjinodje në telefon. Taksa për shqiptarëve shkojnë për ambasadet e Evropës e të Amerikës, e dhe drejtësin Shqipnis ka me pas kur nërshën për i tanë bote që fejhen me lekën Shqipni e vinë punë rinat e botë në Shqipni. Mirë Zojnë, të falenderoj për telefonatën, jeton Muçolli komenton në Facebook. Ne shpresojmë, thotë, se ngritja e këtyre institucioneve do ndryshoj diçka, thotë, më shumë e më mirë në sistemin e drejtësisë, thotë, do të jenë më të pavarur për të dhënë drejtësi dhe të kesh pavarësi, thotë, nuk është pak, por rezultatet do të varen edhe nga vullneti i kësaj qeverie për të përshpejtuar punën për ngritjen e tyre, thotë, sa më parë. Ndoshta ndaj edhe nuk përkrahej shumë ideja e zgjedhjeve të parakoshme. Marlo Palla shkruan, jam optimist, thotë, se do të funksionojnë, por me një kusht, thotë, nëse SPAK dhe BKH do të kenë mbikëqyrjen e SBA-s dhe të Bashkimit Evropian, atëherë do të funksionojë, thotë, kalofshi mirë dhe unë të uroj pra një ditë të mbar. Një tjetër opinion nga Naim Xhaferi, i cili shkruan, vetëm me prokuror dhe gjykatës amerikan, thot, dhe gjerman ose shqiptar, thot, tipit Romeo Kara dhe Spartak Ngjela, të gjithë të tjerë thot, janë vegla ose frikat saktë politikanëve tanë. Marrim telefonatën e radhës. Amerika ka thënë që SPAK-u BKH është nën patronazhin tonë. Mirëmëngjes. Ande. Më thuaj. Se pare, faleminderit që më dhe fjalën. Patjetër. Unë zakonisht i bie shkurt shumë. Më thuaj. Dhe jo, a pse jam ke lagja ju i kështu, nuk e di, po, s'ka rëndësi. Rëndësi ka që i bie shkurt. Për mua, për shembull, për temën që është aty, unë në thonë të drejtën, kam filluar të zbehem në fytyrë lidhur me problemin e KDP-s edhe të ngritjes byros të hetimit. Po pse kështu? Pse? Ja, pse? Shqipëjo, ishte problemi që ndërshtator do kishte funksion KDP-ja. Në fundi shtatorit është thënë të mos gaboj. Në fundi shtatorit. Janë dhënë gjithmonë afate ose... Jo, janë dhënë gjithmonë afate, gjithmonë është thënë shumë shpejt e tjerë, po... Po, Andi, po, dhe jo. Po, të kuptoj, po shtyrja, unë e di që ne, pra, KDP byroja e timit, është në dorë të Amerikanëve të Europës. Por problemi që në këtu, sa më shumë të shtyhet për mua, aq më keq është. Shikoni që bëjnë gjyqtarët, policia i fut brenda, për problemet të ndryshme, gjyqtarët për ata që janë në funksion, që punojnë sot, i nxjerrë. Ç'është kjo? Kjo është të japësh dorë krimit. Pra, e nëse ka fajt kush, ose ai gjyqtar, ajo polici që të fut brenda, dhe ke diçka për thënë. Po si ka mundësi që gjyqtari pa një pa dy e lëshon, edhe e tjerë, ose jep një masë të të rrim paraqitje. Po ç'është kjo punë? Për mua, unë jam shumë i zbet, ta thash që shvinim, për këtë problemin e kësaj reformës, ku du, kom pas një bindje sikur do të jetë shumë shpejt, sikur që çka të shkojnë që bënin e vetë. Andi, kërkohet një këmbgulje më madhe, unë kam pak vrejtje, ose vrejtje, si mas bene stimet për Gert Ibrahimin. Nuk e di nëse është i pafujqishëm, nëse ka ndërhyrje, nuk e di, nuk më takon mu. Ka qisha për te, kurse përsaj takon problemin që i kam pa më rëmë, që ose më lejon, është problem, ose është faqje zezë që Shqipëria është ka të njësur kohë më parë për të
për të vrarë njerëzit që ishin në funksion, siç ishte problemi, ka qenë problem i Remzi Hoxhës, dhe tek e fundit unë bashkohem, jo bashkohem, po fjalët më të mira ose për djalin e atij, të paktën ekstra të babait, ti çojnë në vend. Andi, faleminderit për kaq. Të falenderoj për telefonatën, kam kohë 2 minuta për një tjetër komunikim që besoj të jetë i fundit. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, cili është mendimi juaj? Po, si më ke njeh Barandi? Mirë, në përgjithësi mirë, ju si jeni? Dohem për ju, po je kanë prish këtë me emision krejt. Pse? Po i herë reklame, i herë ato shoferat e reklam mrope, lojme mrope. Shiko. Po në le këtë emision krejt, qëlli me marim një pleqë më burë. Zotri. E kuj me dhonë gjatë ditë të tonë ato. Zotri, ti je në telefon e ka linjën, po diskutojmë që unë them që është okej. Më thuaj për temën e ditës. Më thuaj për temën e ditës, lutem. Tema e ditë për e filloj nga fillimi. Po. Po arëton e kanë pason si fusha ka sytë dhe pylli ka vesht. Aha. Në që kuptim? E shidi ju si janë bo fushat e pyjet? Po. E para. Dhe dyta për spakut. Po. Ju thoni se po se morin dorë Amerika, Bashkimi Evropian nuk bëhet drejtësia në Shqipni. Që ne ka dhonë Amerika, Europa ta 30 vjetë. Një spital në Tiranë si po ne rruhe, po ne shih, sidomos në pensionistëve si kena smundje batmoja. Po Bashkimi Evropian, ne dha spitalin e komplikut, Batburgun e komplikut. Në vend si të bëjnë një fabrik në komplik, si të punësohen të në ato balsorat, ne e bëjnë një burgun. Po që punojnë me plan për të burgosit në Shqipnia, po për të tue. Se s'kemi më kohë. Mendon se do të kapen peshqit e mëdhenj shumë shkurt, të lutem. Venja onë për para. Okej. Mirë, të falenderoj. Realisht ishen limite, nuk kam më koha, besoni pra se me ngritjen e SPAK dhe të BKH-s do të goditet dhe korupcioni në nivellet më të larta, pra para shumë peshqit e mëdhenj e tjere. Janë mbi 1100 votë deri në këto momente në sondazh, 47% thonë që po, pra kanë besim se SPAK-u BKH-ja do të godas korrupsionin në nivele të larta, 53% thonë jo. Vionit votoni është një sondazh ka marrë goxha vota dhe që është një sondazh deri diku i balancuar, deri nesër mëngjes është kjo temë, derisa të vendosim temën e ditës së nesërme. Shkëputemi në pak sekonda reklama, vion emisioni Shtypi ditës dhe ju, titullar të gazetave dhe rreth orës 8:33-8:34 me Eldin e Radio Xilux për qarkullimin ato mjeteve rreth orës 8:10 kishte një situatë realisht vështirë. Vioni me Report Televizion.